Pas akuzave të fondit të ngritura nga opozita, lidhur me ndarjen e një subvencioni prej 100.000 eurosh për vëllain e deputetesve vetëvendosjes, Fitore Pacolli, ministri i bujqësisë Faton Peci ka reaguar me një paralajmërim të ashpër për partitë opozitare, duke theksuar se nuk do të ndalet nga ata, pavarësisht sulmeve që po i bëhen në vazhdimsi. Në një postim në rrjetet sociale, ministri ka shkruar se sulmet dhe akuzat ndaj tij janë të parashikueshme, duke theksuar se ato kanë nisur nga përkrahasit e PDK-s dhe janë përforcuar nga LDK-ja, e cila ka kërkuar më pas shkarkimin e tij. Sipas Pecit, opozita është shqetësuar për reformat që janë duke realizuar në sektorin e bujqësisë, të cilat sipas ministrit kanë sjellë ndryshime radikale, që kanë ndikuar në eliminimin e kleptokracisë, të cilën ai akuzon se kanë bizotëruar në administratën e kaluar. Ministri ka bërë qartë se nuk do të ndalet nga sulmet dhe ka paralajmëruar si do të flasë më hapur dhe më ashpër se kur më parë. Peci gjithashtu ka paralajmëruar se çdo ditë do të shpërfaq veprimet e opozitës, duke i akuzuar për korrupsion dhe bërë pjeket për të mbajtur në këmbë një instalacion kleptomaniak, që ai e ka konsideruar të dëmshëm për zhvillimin e sektorit të bujqësisë dhe për përmirësimin e jetës së fermerëve kosovar. Siç edhe ua kam bërë me dije në fillim të mandatit, nuk mundeni me mdal as me ujë as me plumba, po e vështrojmë me kujdes shturjen mentale të akuzave e shpifjeve. E nisi sun me paterica e PDK-s, LDK-ja, e bditisi PDK-ja me kërkesa për shkarkime. Veç prit një kriminella, nëse deri tash kanë treguar etik në të shprehur nga tash e tutje, do flas më hapur se as njerë tjetër e do t'ju demaskoj si kur më parë. Se cili sun mi uaj e shikuptueshëm sepse suksesi në sektorin e bujqësis dhe ndryshimi, është aq radikal, sa që vështirë është të përpjet në ju. Bile këndryshim radikalit me ronë, sepse nuk mund të imaginoni që instalacioni kleptomaniak i qeverisjes suaj ma nuk ekziston. Është për te realitetit tuaj meritokracia si bazë dhe parim, andaj dhe urim hora se nga nesër, çdo ditë do të shpërfaqi pa fytyrësinë e kriminalitetin tuaj me emra.